vendit, zotit Kala Gjaferi, për dërguat që të jush edhe të parë të vendit të kuaj. Këta të jetë, pas të saj historie të trish, paralesh kemi ditë shkëmbim të regut akademik. I kemi shpeshtuar vizita turistike, por mbi të gjitha gëzojmë lidhje të forta, miqësore e familjare. Të ndërë, vinë e shkojnë anasjeta. Është krejtësisht normale që një numër i madh i tabelave të veturave në vend parkingje të shtupit të jetë kusht kyç për perspektivën evropiane së saj. Në themelet e shtetit modern Maqedonas, shqiptarët, ata tashmë janë përfshirë edhe në pozita udhëtese, duke pasur një përfaqësim më të madh.